Asnjë qytetar nuk reagoi ndaj policisë shtetit. Qindra qytetar protestuan këtë të martë për të 10-ën herë para bashkisë të Tiranës, ku kërkuan dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliajin, të cilin e akuzojnë si përgjegjës kryesor i aferës 5D dhe djegësit. Në kulmin e protestës u shënua një akt i paprecedent, ku policia sulmoi me tymuese dhe fikëse zjarri protestuesit, çka solli tensionimin e situatës mes qytetarëve dhe efektivëve të policisë. Altim Dumani i e shprehur para dy javësh në komision në ligjeve, që ke... Pas provokimeve, protestuesit dhe përfaqësuesit e opozitës akuzuan policinë se po përdoret ngakrimi për të goditur qytetarët protestues. Që është një polici e inkriminuar në shërbim të ajdutve, tur për policinë e shtetit, tur për këta policë. E nëse kujtoni se po zbrapsni si protestuesit, e keni gabim. Gjigjen e merituar për këtë bandë, për këta mercenar. Tu për provokuar qytetarët. Daj nuk të shpëtojnë këta policë, nuk të shpëton më asë kryeministë. I pajthirje Muhamedit Vëllahit, i pajthirje Tonin Vocaj, sepse unë atë banditi me emrin Taulan Balla nuk e njohë. Urgjent largoni policin që dëmtoi protestuesët. Në shenjë revolte, protestuesit dogjën edhe gomat para bashkisë, ndërsa tentuan të hishtin edhe kordonin metalik. Protesta u qenë nga aktorët Mehdi Malkaj dhe Neritan Liçaj, të cilët u bën thirrje qytetarëve të zgjohen përballë korrupsionit. Molotov që hodh këtu me të drejtë, sa është brenda një pleje. Për këtë hidhet Molotovi, nuk hidhet për këta burrat që janë këtu, po hidhet për ata, për atë qelbësinë që është brenda. Ku janë këta ambasadorët e ndjeshëm, ata amerikani, anglezi, po Evropa, ku janë? E korruptuar gjithë shka, e korruptuar dhe rinë fund, dhe trupit diplomatikë është korruptuar. Po të zgjohemi, duhet të qohemi. Këshilltarët e opozitës në Këshillin Bashkiak dhe qytetarët akuzuan kryebashkiakun Veliaj se është pjesë e bandës kriminale, ndërsa deklaruan se nuk tërhiqen deri në largimin e tij. 60 milion euro, thot Ben Ameta, pyetini se ku janë parat, pyetë Çnarati. Pronari ka mbyllë derën e bashkisë prapë sot dhe i ka vendosur zinxhirin. Parat ai marrin drejtorat e 5D-s me 30 milion euro të tyre. Sot kemi një bandë kriminale. Ky kriminal të marr atë ndëshkim të merituar. Dilni, zvarr zinxhirin ta. Zvarr, janë hajdut, janë peshbërës. Është e gjithë bashkia që vjedh. Janë të gjithë drejtorët që vjenë, hajdutët, e kanë vendin në burg! Protesta e radhës do të mbahet e njëjtën para kuvendit, e cila vjen pas skandalit të publikuar nga Rai 3 për lidhjet e qeverisë shqiptare me krimin.